Temperaturat ulta dhe ngrica kanë pushtuar edhe qarkun e Elbasanit, disa nga zonat do të na i tregoj kolegja Edlira Xheri. Edlira, të përshëndes, më thuaj cilat janë zonat më të prekura nga temperaturat e ulta në Elbasan? Ju përshëndes, është e vërtet, disa zona janë pushtuar nga ngricat e ditëve të fundit edhe në qarkun e Elbasanit, kryesisht temperaturat kanë arritur deri në minus 15 gradë Celsius sa i përket zonave të bashkisë së Librazhdit, zonave malore të bashkisë së Librazhdit dhe bashkisë së Gramshit. Janë disa zona të cilët kanë pasur edhe pranit të rishjeve të borës, shka ka shkaktuar edhe rënjet e temperaturave deri në këto gradë. Ndërkohë që kërkohet kujdes nga përdoruesit e mjeteve të përdorin edhe në zinxhir në akset rrugore sa i përket aksit Elbasan, Elbasaf Qafthan edhe Librazhd të Peshkopi. Ky aks është i kaluar shumë vetëm nga mjetet e tipit Forestrat, por edhe nga mjetet e tjera duhet padyshim të kenë kujdes edhe të përdorin edhe zinxhiret. Ndërsa trashësia e dëborës ka arritur deri në 30 cm në zonat malore, konkretisht në fushë Stud, temperaturat kanë rënë edhe trashësia e borës ka arritur deri në 30 cm, ndërkohë që në atë zonë, duke qenë që është një park kombëtar, është frekuentuar së shumti edhe në fundjavë, çka ka bërë që në këtë zonë të ketë dyndje, por të ketë pasur edhe problematika sa i përket ngricave që kanë shkaktuar temperaturat e ulta sa i përket zonës. Ndërkohë që lëvizje me zinxhir kërkohet të ketë kujdes edhe në aksin Librazhd-Sharriz, Gramsh-Lenije, Prenjas-Sopote dhe Rajc-Prenjas. Janë disa akse të cilët kanë prani edhe të temperaturave të ulta dhe prani ngricash dhe padyshim që është apeluar nga instancat përkatëse të kiet kujdes dhe të përdoren zinxhirët. Edlira, të falenderoj për këto informacione, po të lutem më thuaj, a ka diçka të parashikuar në Elbasan lidhur me festat e 28-29 nëntorit, a do të ketë ndonjë event? Në fakt në zonën ku ti ke zgjedhur të bësh të lidhje direkte nuk shoh asnjë flamur kuqezdia. Ka diçka të parashikuar për nesër? Ka disa evente të parashikuara kryesisht në muzeun e Elbasanit do të hapet një ekspozitë me sa informacione kam me të gjithë figurat që kanë dhënë kontribut ndër vite për të shpallur Elbasanin e pavarur, por edhe që kanë dhënë ndihmë për të pasur një Shqipëri siç kemi sot, një Shqipëri të lirë. Ndërkohë që në qendra kulturore e fëmijëve do të ketë sërish një koncert për 28-29 nëntorit, edhe ka pasur edhe shumë koncerte sa i përket shkollave dhe kopshave, pasi janë këta të fundit ata që e kanë ndjerë edhe më tepër patriotizmin në këto ditë. Faleminderit Edlira shumë për gjitha informacionet, edhe për kushtet e motit, vështirësitë atje, po edhe për festat e 28-29 nëntorit.